Shikues të ndëruar, mirë mbrëma. Jemi se bashku me emisionin Rrëfimi këtu në televizionin DTV nga ora 21 çdo të hënë. Sonte bashkë me ne është personalitet që bëri shumë, vuajti dhe sakrifikoi për Adeun brez pas breze. Emilioni ta prezanton bashkë me mua është veprimtari dhe ish i burgosuri politik, zotri Riza Gjakli. Unë jam Riza Gjakli, i lindur para 56 viteve. Me origin jemi nga një fshat, Kishnapol, komuna e Gjilanit. Ndodhi rasti ku Aziz Kelmendi vrau 4 ushtarë Jugoslavë dhe 5 të tjerë plagosi. Ndodhën demonstratat, më kujtohet si kurse sot, ishte ditë e prend, dhe të shkolla në thanë, duhet të shkoni të shtëpia se jem duke renovuar shkolla. Akuzoheshim bashkim për veprimtari armiqësore, na ndruan në këtë akuzën dhe na akuzuan për vrasje nga ndjenjat armiqësore kundër Republikës Socialiste Federative të Jugoslavisë. Kjo ka qenë uniforma e të burgosërve, kështu kemi qenë të detyruar të mbajmë uniform. Pas 2 vite e gjysë, kur i vdiq burri, kur i vdiq babai im, rash në burg dhe u dënova me 20 vjet burg. Pas burgosjes time, 10 muaj pas burgosjes time, vllai i madh në Amerikë, Naimi, vdes në moshën 31 vjeçare. E kam patur një tranzistor të vogël, të cilin e kam futur ilegalisht në qeli, dhe kam qenë thuajse gjithmonë i informuar. Por realisht ju gjitha vitet e bukura, ti them, të bukura të rinis si vuajtet në Mborg. Si po e shef Kosovën tash, sot Rigjake? Më kujtuan fjallët e Bastadem, Adem dhe Maqin. Kur e sho, u emocionova, kur e sho, ku kemi qenë, jem shumë mirë. Me ata shokë me cilët i kemi kaluar vitet të tëra në përburgje, une, sinqerisht, nga njëherë ndjej mall që tashtë po shihemi rall, po shihemi rall. Shqiptarët të bëhen unik, të bëhen një, dhe të mos t'i ndajnë qlirimtarët në subjekte politike, se atje s'kan shkuar për subjekte politike,